Duke nisur nga dita e sotme, trombektomia është një shërbim i disponueshëm për qytetarët në Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza, një investim i Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale, i cili shënon një hap të rëndësishëm në zgjerimin dhe modernizimin e shërbimeve të neuroradiologjisë intervenuese në vend. Instalimi i angiografit biplanar dhe krijimi i kabinetit të radiologjisë intervencionuese mundësojnë diagnostikimin dhe trajtimin endovaskular të insultit ishemik akut përmes trombektomisë mekanike, si dhe trajtimin e patologjive të tjera vaskulare dhe cerebrovaskulare, përfshirë aneurizmat përmes procedurave të avancuar si angiografia digjitale me substraksion. Gjatë inspektimit në ambientet e shërbimit të ri, Ministria e Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale, Prof. Visala u ndal në mënyrën e funksionimit të shërbimit, i cili do të ofrohet 24 orë në ditë në bashkëpunim me neurologët, neurokirurgët, terapinë intensive dhe shërbimin e strokut. Që është një procedurë e domosdoshme dhe ka arrit koha që janë pjek kushtet që ne ta zhvillojmë dhe t'ju afrojmë pacientëve tanë. Sigurisht që paji i neuroshkencës është me një strukturë që aktualisht i përmush kushtet për këtë kohë. Më thanë, kemi strokun që e kena kriju që bëhet tromboliza, që bëhet shumë mirë, tash do të kemi trombektomin, kena një bashkëpunim shumë të mirë. Sigurisht që kemi edhe neuroanimacionin me neurokirurgjin që na suportojnë në këtë për çdo lloj komplikacioni, kështu që janë të gjitha një vend që mund të realizohet tash. Ato që doja të theksoja unë është që sjellja e një skaneri, e një aparature nuk garanton përse shërbimin. Prandaj ajo qasje që kemi pasur është që të ofrosh shërbimin nuk mjafton vetëm një aparatur, sigurisht aparatura duhet, por duhet formuar dhe ekipi. Prandaj ngritëm dhe një shërbim të ri të neuroradiologjisë diagnostike dhe intervencionuese, siç është dhe në gjitha vendet e tjera të SUA europiane, për të bërë një trajtim të shumashëm të gjitha patologjive dhe gjithashtu është trajnuar dhe stafi. Kështu që janë për protokollet, është trajnuar stafi, si neuroradiologët intervencionistë të rinj, por edhe ekipi, si janë infermierët, teknikët, gjithë puna bëhet me ekip. Dhe gjithashtu, siç e thatë juve, janë të gjitha shërbimet e tjera, reanimacioni, neurokirurgjia, neurologjia, shërbimi i strok, që janë të tëra në funksionim. Prandaj besoj që tashi duke qenë se parku teknologjisë i plotësuar, po ashtu dhe shërbimet janë të plotësuar, prandaj dhe trajtimi i pacientëve është 360 gradë, është komplet një sistem komplet. Si për patologjitë vaskulare, do për diagnostikë, si patologji vaskulare, po dhe ato jo vaskulare. Patjetër. Gjithashtu. Numri i pacientëve që trajtohen me akselerator, qoftë në radiokirurgji, qoftë radioterapia postoperatore ishte shumë i domosdoshëm. Sot gama e këtyre trajtimeve është rrit jashtëzakonisht, por kjo aparaturë na bën të mundur që të realizojmë edhe procedura të tjera abdominale. Por në fakt kemi dhe në prokurim kemi dhe akseleratorin e 4. Dhe kjo është e rëndësishme për të thënë, sepse kjo plotëson parkun plus dhe disa pajisje të tjera, mikroskop intraoperator, që të plotësohet gjithë parku teknologjik i neurokirurgjisë. Kjo shkon më tepër në trajtimin e sëmundjeve onkologjike, por gjithsesi është pjesë e parku e politeknologjik të neuroshkencës. Ne kena poshtë rezonancën 3 Tesla, që është rezonanca praktikisht më e mirë që kemi, është vetmja që kemi në territorin shqiptar. Si në çdo vend tjetër europian nuk është absolutisht. Të gjitha i kemi në një program të ripërtëritjes së parkut teknologjik, kështu që këto janë parashikuar në projekt buxhetin e afat mesëm 2027-2028.